أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الشريف من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا صدق الله العظيم Falënderimi i takon Allahut, krijuesit të gjithësisë dhe njerëzisë, autorit të ekzistimit të çdo gjëje, rregulluesit të kohës, kreatorit të trupit dhe mendjes, kurse salate dhe selamet qofshin mbi profetin shpirt të gjerë me të cilin Allahu Gjeleshanuhu i hapi sytë e verbër, i shëroi veshët e shurdhër dhe i çliroi zemrat e mbyllura, me të cilin Allahu Gjeleshanuhu e përfundoi këtë mision dhe e përsosi këtë fe. Allahu Gjeleshanuhu na ka lajmëruar se pejgamberi a.s. është shembulli më i mirë i muslimanëve, Për këtë na ka urdhëruar që t'i dërgojmë salate dhe selame pejgamberit alayhis salam. Salati dhe selami janë shenja të rëndësishme për katësie, aq më shumë në këtë periudhë që zhvillohet dhe ndryshon në një dinamik problematike që i kanoset seriozisht qenjes. Kjo i ndihmon besimtarit që të orientohet në porosin e Zotit Gjeleshanuhu dhe pejgamberit alayhis salam. Pikërisht për këtë, pejgamberi a.s. na ka urdhëruar më dërgoni salavate dhe përpiquni që të luteni dhe thoni Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed. Po ashtu, Allahu Gjeleshanuhu në Kur'anin familjart ka thënë Bismillahirrahmanirrahim, ja eyyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. O ju besimtar, lutoni për të dërguarin dhe përshëndeteni atë me selam. Pejgamberi alayhis salam na ka treguar se kush e përmend Allahun Gjeleshanuhu dhe e madhëron atë, do të ketë 10 fish sevape. Njëkohësisht ka thënë men salla alayya wahidatan sallallahu alayhi 10. Kush më dërgon një herë salavate, do të Allahu Gjeleshanuhu do t'i dërgoj 10 herë mëshirë. Pejgamberi a.s. i ka konsideruar besimtarët si antar të familjes e ti dhe është përpjekur në vazhdimësi për t'i mbrojtur ata. Është vendosur për balë të gjitha sakrificave dhe vështirësive që u janë kanosur atyre. Pra njësoj si ai që përpiqet i largoj flutrat dhe insektet nga zjari dhe pejgamberi a.s. e ka kapur për ripi muslimanët të është orvatur për t'i mbrojtur ata nga rënja në xhehenem. Pra ai nuk e ka kursyer asnjëherë lutjen e tij që ka shërbyer si burim qetësie dhe rahatie për besimtarët. Gjithashtu transmetohet se pejgamberi alayhis salam në ditën e tubimit para Allahut xhaleshanuhu do të bjerë në sejdë përpara Allahut xhaleshanuhu dhe do të lutet. Kur do të pyetet se për çfarë u lutet, pejgamberi alayhis salam do të thotë o Zoti im, umeti im, umeti im. Dhe pastaj do të vazhdoj të kërkoj falje për umetin e tij. Pra, këtu shihet qartë se lutja e Muhamedit alayhis salam për besimtarët ka qenë është burim qetësie dhe rahatie dhe si rjedhoi pejgamberi alayhis salam që është përpjekur me mish e me shpirt për mbrojtjen e muslimanëve, dhe me thënë për besimtarët është edhe më afërt se shpirti i tyre. Po ashtu, pejgamberi alayhis salam në një hadith tjetër ka thënë, e uvele nasi bi jaume lë kijameti e këthëra hum alayhi salah. Personi më i afërt në ditën e kiametit, me mua dhe tjetë ai që ka dërguar më shumë salavate. Pra, këtu shohim lidhjen mes pejgamberit alayhis salam dhe umetit të tij.
nuk ka dyshim se ata të cilët kanë dërguar më shumë salavate për nga Merit a.s. janë po ata të cilët e kanë zgjedhur atë si udhëzues, janë nështruar këti udhëzimi, i kanë mbështetur mësimet e ti për gjatë gjithë jetës dhe janë përpjekur që vëtua për cilin të tjerve porosin për nga Merike. Për nga Meri a.s. sahabëve të ti u a kishtë mësuar mënyrën se si duhet të dërgojnë salavate. Posa qërisht ka kërkuar dhe me thënë në fund të ibadetit të rëndësishën, namazit. Pastaj, pas këndimit të lutjes e të hijatu, ka kërkuar që t'i dërgohet salavate për nga Merit a.s. Duke folur për ditën e gjuma, për nga Merit a.s. ka urdhëruar, më dërgoni salavat më shumë atë ditë, sepse salavati juaj vjen deri tek unë. Sahabët që patën të rejtësuar jetën e tyre me mësimet e pejgamberit a.s. që në çdo rast shprehnin dashurin dhe respektin ndaj pejgamberit a.s. kërkonin diçka më shumë se që përmend më lartë. Ata kërkonin një mjet, një përmjet të cilit pa ndërprerje të shprehnin dashurin dhe respektin ndaj pejgamberit a.s. Sahabët që ndjekën një pas një këshillat e pejgamberit a.s. kishin dërguar salavate në shumë raste. Për shembull Abdullah ibn Umeiri, radiallahu anhuma, është ullur në krye të varit të pejgamberit a.s. dhe ka dërguar salavate pejgamberit a.s. Njëkohësisht edhe Ebu Bekri dhe Umeri, radiallahu anhuma, janë lutur po aty. Umeri, radiallahu anhu, teksa bëhi ecja apo saj në përmjet Safas dhe Mervës, kishte kërkuar që të dërgohet pejgamberit a.s. salavate. Aliu radiallahu anhu fillon të hutben duke falëndëruar dhe lavdruar Allahun xhaleshanuhu, pastaj dërgon të salavate pejgamberit a.s. Gjithashtu edhe Abu Huraira radiallahu anhu dërgon të salavate në namazin e gjenazës. Pra, ai që dërgon salavate pejgamberit a.s. njëkohësisht përmend edhe Allahun xhaleshanuhu, duke falëndëruar se ka dërguar një pejgamber të tillë dhe të lartë, në si rjedhoi qenë në vend urdhërin Allahu xhaleshanuhu dhe qëndron në lidhje me pejgamberin alayhis salam dhe Allahun xhaleshanuhu. Po ashtu pejgamberi alayhis salam ka thënë dërgoni salate dhe selame sepse kjo është pastrim për ju. Pra, pejgamberi alayhis salam na ka lajmëruar se salavati është një mjet pastrimi për besimtarët. Ashtu si që pastrohet njeriu nëpërmjet, dhe më thënë si që pastrohet pasuria me dhënjën e zekjatit, edhe njeriu mund të pastrohet prej mëkateve duke përmendur Allahun xhaleshanuhu dhe pejgamberin alayhis salam. Dërgimi i salavateve të pejgamberit alayhis salam nga ana tjetër është edhe falënderim ndaj pejgamberit alayhis salam, sepse ai është përpjekur maksimalisht për mbrojtjen, për përudhjen e njerëzve, duke filluar që me sahabët. Po ashtu dërgimi salavateve të pejgamberit alayhis salam është edhe shpalli dashurisë ndaj ti dhe manifestimet të lidhjes me të dhe sunetit të ti. Pra shprehje gjusore janë të rëndësishme, mirë po të gjitha këta nuk mund të reduktohen vetëm me disa shprehje gjuhësore. Ashtu si që përmendja Allahu xhaleshanuhu nga ana njerëzve nuk mund të reduktohen vetëm me përmendjen e Allahu xhaleshanuhu pa ndërprerje, pra me këndimin e tekbirit, njëta gjë vlen edhe për dërgimin e salavateve të pejgamberit alayhis salam. Pra, shprehje gjuhësore janë të rëndësishme, mirë po, salavati vërtet është vetëdija për mos vepruar në kundërshtim me pejgamberin, me urdhrat e Allahu xhaleshanuhu dhe me etikën e Muhamedit alayhis salam. Në fakt, theksohet se ata të cilët veprojnë në kundërshtim me urdhrat e Allahu xhaleshanuhu dhe me etikën e pejgamberit alayhis salam, e shqetësojnë Allahun dhe pejgamberin alayhis salam kur përmenden në formë dhikri dhe salavati. Pejgamberi alayhis salam po ashtu në një hadith tjetër ka thënë: "El bakhilu alladhi man dhukirtu 'indahu falam sallu 'alayya." Pra koprac është ai i cili nuk më dërgon salavate në momentin ku përmendem në praninë e tij. Pra, te ky hadith pejgamberi alayhis salam ka qortuar ata të cilët nuk i dërgojnë salavate pejgamberit alayhis salam kur përmendet emri i pejgamberit alayhis salam. Sidoqoftë,
Pejgamberi alayhiselam do të jetë i kënaqur me besimtarët të cilët i dërgojnë salavate, sepse salavati është një rast ku të kujton obligimet ndaj pejgamberit alayhiselam. Salavati është një rast ku shpreh dashurinë dhe respektin ndaj pejgamberit alayhiselam. Dërgimi i salavateve është një mjet për pastrimin e besimtarëve prej mëkateve. Po ashtu, salavati është mjet nëpërmjet të cilit përfiton shefaatin e pejgamberit alayhiselam në ditën e gjykimit. Allahu xhaleshanuhu i dërgon salavat e pejgamberit alayhiselam në trajt lavdrimi, respekti, dhuntije, bamirësie. Sepse për faktin se ai ka kryer me sukses obligimin e pejgamberisë. Po ashtu, melekët i dërgojnë salavat e pejgamberit alayhiselam për ta madhruar emrin e tij, për t'ju lutur Allahu xhaleshanuhu se që t'i jep më shumë begati pejgamberit alayhiselam. Ndërsa besimtarët i dërgojnë salavat e pejgamberit alayhiselam për të shprehur dashurinë dhe lidhjen me pejgamberin e fundit, për të shfaqur respektin dhe përkushtimin ndaj tij dhe për të verifikuar se kanë pranuar modelin e tij si mënyrë jetese. Dhe kësisoj natyrisht që do t'i qojnë në salavate, Es-salatu was-salamu alejke ya Rasul Allah, Es-salatu was-salamu alejke ya Nabi Allah, Es-salatu was-salamu alejke ya Habib Allah. Për në fund, lusim Allahun xhaleshanuhu që të na i pastron zemrat tona, të na udhëzon në rrugën e drejtë. Lusim Allahun xhaleshanuhu që të na mundson shefaatin e pejgamberit alayhiselam dhe të na mundson të jemi prej banorëve të xhenetit. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.